Ja, pra si që thash, tani jam me Ilir Ikonomin dhe do të flasim për librin e tij të fundit, Fanoli Apostulli, por do të marrim shkas nga ky libër për të folur edhe për punët e tjera që ka bërë Iliri në kërkim, si të thuash, të biografive, në kërkim të ndërtimit të figurave ndryshe, të figurave kyç në historinë e Shqipërisë, atyre që kanë lënë gjurmë në shtetin që u ndërtua pas shpalljes së pavarësisë. Por përpara se të fillojmë me bisedën me Ilirin, nuk kam dëshirë t'ju lexoj një biografi të shkurtër të Ilirit. Ilir Ikonomi lindi në Pogradec në vitin 54 dhe kaloi fëmijërinë në Tiranë dhe Berat, kreu studimet e larta për gjuhë kineze në Pekin në 78, punoi si përkthyes i gjuhës kineze në Tiranë 78-91, pastaj korrespondent i agjencisë së lajmeve Reuters 91-92 dhe siç e dini ju të nderuar teleshikues sepse ne kemi ndjekur të gjithë ka qenë gazetar i Zërit Amerikës nga 92-shi deri në 2021-shi. Dhe në vitin 2011, ai nisë të merret me ulumtime për disa nga figurat më të njohura të historisë së Shqipërisë. Është autori librave Fajkonisa, Jeta në Washington, Pavarësia, Udhtimi i Paharruar i Ismail Kemalit, Pushtimi Esat Pashtoptani, Njeriu Lufta Pushteti, dhe, pra Esat Pashtoptani, Njeriu Lufta Pushteti dhe Fanoli Apostulli. Jeton midis Amerikës dhe Shqipërisë. Ilir, mirë se erdhe në ADN dhe urime për këto që ke bërë, sidomos në lëndë të historiografisë, biografike të themi kështu. Ju faleminderit ju. Pyetja ime në fillim është kjo. Kur nisë të merresh me biografinë e këtyre personaliteteve të mëdha, të tërhoqi zulma e tyre, si të thuash, jehona që kishin krijuar këto figura në perceptimin kolektiv, apo ishe i shtyrë nga ideja që këto figura dhe kjo periud për cilën është shkruajtur nuk ishte ndriçuar ashtu siç duhej për publikun shqiptar? Ilir, e para unë nisa për të shkruar për gjitha këto figura, sepse nuk e mendoja veten të aftë për të shkruar për gjithë ta njerës, por unë kaloja shpesh tek hoteli ku rrinte Fajkonica në Washington, e kishte edhe si banes edhe si zyrë njëkohësisht, është hoteli i famshëm Mayflower, në atë kohë ishte më i miri i Washingtonit. Edhe mendova që unë kam këtë shans që unë jetoj këtu ku ka jetuar afër vendit ku ka jetuar Fajkonica dhe ka punuar Fajkonica. Po ashtu kam një arkiv afër Washingtonit, arkivin kombëtar amerikan. Po ashtu kam bibliotekën e Kongresit afër vendit ku punoja në zërin e Amerikës. Që unë ndoshta jam një nga njerëzit i përshtatshëm për të shkruar për këtë figurë. Dhe kështu e nisa rrugtimin tim. Edhe unë nuk mendoja se do gjeja aq shumë material për Fajkonicën. Mendoja se ishte i eksploruar Fajkonica. Mirë po, për habin time, gjeta jo shumë material, po gjeta një sasi aq të madhe sa që ishte vështirë të seleksionoje brenda saj. Se për këto figura, për këtë figurë kishte shkruar edhe Washington Post, po kishte disa gazeta të tjera që kishin shkruar, ai kishte bërë komente, kishte lënë gjurmë në Washington. Dhe kështu që u befasova dhe mendova që sa mirë që e mora këtë nismë, sepse kjo ndoshta do të më hapi një horizont të ri për të mësuar më shumë për historinë e Shqipërisë, ndoshta shkruaj edhe libra të tjerë dhe kështu ndodhi. Ju jeni nisur nga një shkollë tjetër për të shkruajtur letërsinë biografike, kjo ndjehet në kur lexon librat tuaj. E para njëherë ndjehet profesionalizmi i gazetarit, pra puna e gjatë në zërin e Amerikës ose njohja me standardet e raportimit objektiv dhe njohja me standardet e raportimit të së vërtetës dhe të raportimit të asaj që ndodh pa anësi ka lënë gjurmë edhe në vëzhgimet që ju bëni, sepse librat tuaj nuk kanë anësin e interpretim. Ju prireni për të treguar gjithçka ka ndodhur. Natyrisht, ajo që juve ju intereson më shumë të dini është, sepse kështu ishte jeta e këtyre njerëzve, pra këta njerëz ishin personazhet që luajtën rol në historinë e Shqipërisë. Por roli i tyre dhe historia e Shqipërisë nuk ishin dhënë ashtu siç do të donim ne të ishte, për shkaqe që dihen historiografia e kohës së socializmit kishte kufizimet e saj. Dhe unë në librin tim, në një nga librat e mia, kam quajtur që ai tekst ishte shkruar njëherë nga një autor suprem, ai që quhet Zëri Off në komunikim, dhe pastaj Zëri On nuk ishte gjë tjetër vetëm se i shtohej këtij Zërit Off, kurse tradita e re që po krijohet dhe që po krijohet nga ju në historiografi
përpiqet që të sjellë një modelin perëndimor të rrëfimit të ngjarjeve. Tashmë unë do doja prej jush të bënim një parakalim të shpejtë të historisë së Shqipërisë, të periudhës më të vështirë që ka kaluar ndonjëherë Shqipëria, që janë vitet 1908 deri në edhe pas shpalljes pavarësisë, para se të fillojë lufta e parë botërore. Do vinte noli. Deri në kohën e vitit, por domethënë të bëjmë një panoram me këta personazhe që ju keni takuar, pra cili ishte kontributi këtyre, pra çfarë ndodhte në Shqipëri dhe si e shtynin këto personazhe këtë dram, këtë fabul, këtë skenar. Unë jam frymzuar, do të bëj një parantezë, nga disa autorë amerikanë që shkruajnë biografira, dhe ndër më të famshmit është Walter Isaacson. Ai ka marrë personazhet e mëdha të botës, jo të Amerikës thjesht, po të botës, duke filluar nga Galileoja. A kam lexuar diçka tash në fund për këtë, për Galileon, që tregon që ka një narrativ krejt tjetër nga ajo që që njohim ne sot. Leonardo ka bërë, këtë Elon Musk-un e ka bërë kohët e fundit, po ka bërë dhe shumë të tjera. Edhe unë mendoja gjithmonë, kur ky njeri i shkruan për figurat të tila, si për shumë Einstein, Albert Einstein, edhe kam lexuar në fillim, në fakt, kur ky shkruan për Albert Einstein, qa interes ka ky njeri që ta uli ose ta ngrej Albert Einstein? Asnjë lloj interesi, asnjë intereson fare. Ai do të japi jetën e Albert Einsteinit. Domethënë dështimet dhe sukseset e tij. Çdo njeri ka dështimet dhe sukseset. Dorsa ne në Shqipëri mendoj se duhet të nxirrnim patjetër në pa sukseset e njeriu dhe t'i mbulonim dështimet. Dhe ky mbulim i dështimeve ishte i kamufluar, nuk ishte i drejtë për drejtë. E qartë. Ndërsa një autor si ai nuk i interesonte fare politika ose rrethanat e kohës, domethënë që ta mbronte ose ta ulte këtë njerëz. Konteksti nga niset. Patjetër, edhe unë mendova se sa mënyrë e mirë të shkruari kur ti nuk ke asnjë lloj interesi tek njeriu, interesi drejt për drejt. Është qartë. Ai mund të frymëzojë ty, po kjo s'ka lidhje me të shkruarit. Dhe unë mendova se kjo metodë mund të aplikohet edhe në letrat shqipe, edhe në mënyrën se si shkruajnë. Dhe kjo më dha shkas për të shkruar. Kjo që thatë ju më kujtoj diçka tjetër që thotë kolegu ju Ardian Vebiu, që letërsia jonë dokumentare është një lloj agiografie, pra një letërsi që të gjithë këta personazhet që kanë lënë gjunë në historinë e Shqipërisë shpallen të gjithë shenjtor, dhe gjithë ata që nuk kanë lënë gjunë ose që janë kundër vend shpallen të gjithë djaj. Dhe historiografia jonë nuk ka bërë gjë tjetër vetëm se këtë ka treguar, historinë e ëngjëve dhe djajve derisa erdhi pastaj komunizmi që tha ëngjët lindën me luftën dhe qëndrimi i tyre, edhe i atyre që kanë jetuar para këtu, do të varet nga qëndrimi që kanë pasur ndaj luftës. Ndaj edhe është shumë interesante kjo që keni sjellë ju, sepse historia e dy prej këtyre personazheve, Noli dhe Konisi, zhvillohet në Amerikë, në një vend ku shteti komunist, për fat keq, shteti komunist nuk kishte marrëdhënie. Mund të ma shpjegoni tash ti pak më shkoqur se çfarë roli luajtën këto dy personazhe, ta nisim me Konisi, pastaj do dalim edhe tek Noli. Në lidhje, dobrasisht frytzuan lirinë amerikane dhe shtetin amerikan për interesat shqiptare, për interesat kombëtare. Po, në fakt Konica erdhi në Amerikë me ftesë të Nolit, sepse Noli shkoi i pari në 1906 dhe pastaj në vitin 1909 kur Noli themeloi gazetën Dielli, një gazetë shumë e rëndësishme kjo. Kjo ndodhi në shkurt të 1909-s. Nori merre me kishën, merre me shoqërinë Besabes, jepte mesha ndaj këtij, ishte shumë i zënë në punë dhe i duhej një redaktor për gazetën Dielli. Është shumë e thjeshtë, pra i duhej një njeri që t'i bënte punën. Dhe ai mendoi se njeriu më i përshtatshëm duhet të ishte Faji Konica. Ai kishte marrëdhënie me letra me Faji Konicën, kishin shkëmbyer eksperiencë, por nuk e kishin letra, korrespondencë, por nuk e kishin parë kur njëri tjetrin. Ama nga larg admironin njëri tjetrin. Dhe Noli në vetvete e dinte që Konica ishte njeriu i madh i letrave, strategu i madh se si do të bëhej Shqipëria në të ardhmen. Dhe Konica shihte te Noli një njeri shumë praktik, njeriu që krijoi kishën shqipe, një ideal i Konicës, ishte një ideal, se ishte problemi feve, ishte një problem i madh për shqiptarët në atë kohë. Kështu që këta të dy panë këtë mundësi që të bashkoheshin dhe të jetonin në një qytet në Boston. Dhe Fanoli bëri një ftesë Konicës dhe Konica erdhi në tetor të 1909-s në Boston. Natyrisht nuk kishte kaq e thjeshtë, po unë e kam shpjeguar në libër
se si erdhi Kornica. Kornica për të ardhur në Boston në fillim kaloi nga Austria. Ju do thoni pse nga Austria? Sepse Kornica paguaj nga Austria për të bërë gazetën ose revistën Albania që e nxirte në Londër. Dhe ai erdhi me një mision. Këta dy njerëz kishin mision, kishin një agent, si thua, jo gjithmonë ishte e hapur. Dhe Kornica dëshironte që pasi të vinte në Boston, të vazhdonte ta nxirte gazetën Albania në Boston. Dhe për këtë i duheshin parat e austriakëve. Jo vetëm kaq, po për t'i joshur austriakët, ai i kërkoi atyre para edhe për t'i ndryshuar kahjen gazetës Djeli. Për ta bërë atë pro-austriake. Pra ishte i bindur që edhe linjën editoriale. Linjën editoriale. Dhe ai ishte i bindur që austriakët do ta pëlqenin këtë. Ja diçka që nuk është thënë ndonjëherë në historinë, sepse kuptohet që kjo do ta nxirrte këtë Kornicën si një komplotist. si një agent austriak. Ajo që më pëlqen mua tek ky libër është se për herë të parë tek librat e tu, qoftë Kornica që unë kam lexuar edhe Nolin që e lexova, dy të tjerët nuk i kam lexuar, kështu që për ato do më tregoni ju pak më shkoqur, është kjo që këta dy njerëz me një formim të jashtëzakonshëm që nuk vinë më në historinë dhe në kulturën tonë, me njohje të jashtëzakonshme të gjuhëve, të kulturave, diplomat të shkëlqyer, arritën të orientohen në konjunkturat super, super të ngatruara të asaj kohe. Për fat keq, historiografia jonë kështë zgjidur të punë, i dinte kush ishin armiqt, do më Amerika ishte armike për komunistët dhe duhet ishte, dhe logikisht ishte armike dhe në atë kohë, Rusia ishte deri në një farë kohë mike, pas e u bë armike dhe në atë kohë, dhe kjo e pengonte për të ndriçuar gjërat. E komplikuar më shumë. E për ta komplikuar më shumë dhe për të mos treguar të vërtetën. Tashi mund të më tregoni shkurtimisht, ju lutem Ilir, se çfarë roli luajtën këto fuqi, pra do më thënë fuqit që bën në luftën Austria dhe Gjermania pasi plasi luftë e parë botërore, luftë nxitëse të situar, dhe nga ana tjetër Antante që u krijua Franca, Italia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që u futën pak më vonë, dhe tashti interesat e shqiptarve që për fat keq si gjatë luftës dytë botërore nuk përputheshin, si thua, me po përputheshin me pushtuesit. Si arritën ata të dilnin nga ky edhe pasaj intrigat e tmerrshme të shqiptarve me njëri tjetrin? Po dihet që se do Shqipëria, Shqipëria e vitit, themi me kufije, me kështu, u krijuar nga kryesisht nga dy fuqit, nga Austro-Hungaria dhe nga Italia, sepse ato kishin interes të pengonin zdaljen e Serbisë në Adriatik, dhe kjo gjë jo shpesh është thënë, ne sot e marrim për të mirë qenë, po kanë kaluar 30 vjet që nga demokracia në Shqipëri dhe ne kujtojmë se gjithmonë janë të ditur ato gjëra. Por në fakt nuk është thënë shpesh kjo gjë, nuk është thënë ndoshta fare. Kështu që këto dy fuqi kishin interes që Shqipëria të bëhej e pavarur dhe shqiptarët që ishin vizionarë, si thua, i mbanin syt te këto dy fuqi. Dhe Kornica ishte sidomos për Austro-Hungarinë që shikonte si shpëtimtare dhe gazeta e tij jo vetëm financohej nga Austro-Hungaria, natyrisht, po ai merrte para për të bërë dhe aktivitete të tjera. Dhe shikonte këtë si dhe me këto idera si thua erdhi Kornica në Boston që takoi Nolin në vitin 1909, që vetëm Austro-Hungaria na shpëton, sepse kishte shumë idera në atë kohë. Kishte kështu shqiptar grekoman që themin në Boston, cilët shikonin shpresat të mëma Greqisë që e quajnë ata. Komiteti e Pirot e quajnë. Po patjetër, ata shikonin pastaj kishte tash të quajtur turkoman, të cilët e shikonin shpëtimin tek Turqia, do të thonë ne nuk mund të shkëputemi ndonjëherë nga Turqia. Dhe kur këta dy personazhe ishin në Boston dhe këta lidhën një miqësi të kulturës së lartë, si thua, kur këta ishin në Boston, këta kishin një vizion pak a shumë të qartë se ku duhet të shkojmë. Atëherë nuk kishte Shqipëria ishte nën Turqinë, s'kishin ndodhur ende këto gjëra. Kështu që ashtu siç thash ju, ashtu siç thatë ju, gjendja ishte shumë konfuze për shqiptarët. Ku do shkojnë, çfarë do bëjmë? A do të shpallim autonominë, a do të shpallim pavarësinë nga Turqia, me cilat fuqi do të lidhemi? Dhe këto dy personalitete, si thua, ndikuan që shqiptarët të shikonin rrugën se ku duhet të shkonin. Kjo është mendoj unë vlera e tyre e madhe në raport me superfuqitë e atëshme botërore, me fuqitë e mëdha, siç quhen. Unë këtu kam parasysh edhe diçka tjetër që në libër del në mënyrë të plotë, të qartë dhe të saktë. Ne harrojmë një gjë që Shqipëria ose shqiptarët në agim të shekullit të 20
ishin pa identitet të qartë. Sepse identiteti i qartë, ajo që kishin bërë lindasit natyrisht, kishte dhënë zë dhe kishte zënë vend, pra dije që është një popullsi ndryshe nga të tjera, që është një popullsi shqiptar, po që është e brisht se nuk ka institucionet e saj. Dhe fataliteti ishte ky që kur po binte Turqia, problemi ishte që ajo ishte vetëm një streh që mund të futeshin të gjithë shqiptarët, sepse gjithë interesat e fqinjve ishin të lahtashme, ashtu siç edhe rezultuan me coptimin e Shqipërisë. Noli pati meritën e madhe dhe intuitën bashkë me Konicën e madhe për të shpëtuar gjysmën e Shqipërisë duke i përcaktuar identitetin. Dhe ju thoni aty me shumë të drejtë në libër që në Amerikë në këtë kohë shumë e vështirë të gjesh të llogarishës se sa shqiptar janë, sepse s'kishte një pasaport. Sa thoshin jemi turqë, ai thoshte si turq, po. Vini si turq. Tashi dalim tek Noli. Çfarë ju ka befasuar, çfarë ju ka tërhequr më shumë te kjo figurë? Është vizioni i tij dhe ai donte ta realizonte këtë vizion për pavarësin e Shqipërisë dhe më vonë për të bërë atë shtetin shqiptar, që atë ishte shumë i largët, megjithatë Noli me njerëzit e tjerë flisnin se si mund të jetë ky shtet i ardhshëm shqiptar, çfarë administrate do ketë, çfarë ekonomie do ketë. Flitej për këto gjëra gjithmonë, po ishte një vizion shumë i largët, por Noli u afroi këtë vizion shqiptarëve, e bëri më të afërt për ta, më të prekshëm. Dhe si e bëri? E bëri duke ngritur, duke themeluar Kishën Shqipe. Kjo është shumë interesante dhe jo, është... detaj me cilën ju e nisni këtë që është mjaftë signifikativ, bëhet shkak përveç të tjerave edhe kur do varrose një iri nga Korça, dhe nuk, do në prifti grek nuk merte përsi për të varrose, as të në Kishën Siriana, as ata nuk pranuan dhe nevoja si tu ashtë për të identifikuar edhe meritet e jetës dhe të vdekjes e bëte domosdoshme Kishën Shqiptare. Po, se çdo ngjarje madhe kërkon një shkak. Dhe shkaku në këtë rast, si shtoni ju, është varrimi Kristaq Dishnicës. Kristaq Dishnicës. Një të riu që punonte në një fabrikë të në, atje në Marlboro. Dhe nëse po lindi kjo ideja e kishës, po nuk ishte një gjë e thjeshtë, sepse që të bësh kishën kërkohen shumë gjëra. Në radhë parë të ndalemi pak këtu Ilir, sepse në përfiturimin ton kolektiv kjo ngjarje ka ardhur ose vjen me ngarkesa nga më të ndryshmet. Noli zgjodhi Kishën Ruse për të marrë ose për të regjistruar si të thuash si prift ose për të dorëzuar si prift. Ju aty tregoni me realizëm dhe tregoni një të vërtet tjetër që është fjala gjithmonë në Amerikë. Këto gjëra ndodhin në Amerikë dhe për Kishën Ruse të Amerikës. Pa. Sot nga pikpamja e sotme, si mund t'i shpjegojmë, domethënë qëndrimet ose pozicionin e këtyre të Kishës Ruse, të epirotëve atje dhe të luftës dhe të Kishës Greke dhe të punës që bëri Noli. Pa. A bëri mirë që veproi kështu? Po, sigurisht Kisha Ruse në atë kohë nuk ka lidhje fare me të sotme. Kisha Ruse në atë kohë ishte vetëm një mundësi për Nolin që të ndërtonte një kishë në gjuhën shqipe, sepse grekët nuk mund ta dorëzonin Nolin prift. Po fal, ju aty keni nënvizuar dhe diçka tjetër që është më shumë rëndësi. Kisha Ruse ishte më e hapur dhe kishte promovuar edhe kisha të tjera, Po. Për shembull, kisha siriane ishte në rusët dhe ata predikonin arabisht, për shembull. Është interesante kjo. Që Noli kërkoi ndihmën e Kishës Ruse dhe shkoi atje dhe takoi në fillim Aleksandr Hotovitskin, që ishte si thua një nga prelatët e lartë në atë katedralen. Pastaj Platonin që pastaj Platoni sigurisht që ishte kryepeshkopi i Rusisë asaj kohe. Bile Hotovitski thuhet që u vra nga bolshevikët dhe u shpall shenjt më vonë. Dhe kështu nisi kjo marrëdhënia me Kishën Ruse, po atëherë Kisha Ruse ishte shumë përkrase e Amerikës, duhet të them, ishte shumë përkrase për Shqipërinë. Elirisë, të themi. Edhe. Po, dhe Noli, si thush, ja dedikonte shpeshherë, disa libra të tjera ka dedikuar edhe Platonit, po. Që ishte kryepeshkopi i Rusisë Amerikës. Natyrisht ngjarjet u zhvilluan të tilla më vonë që ata të dy. Pastaj, është shumë interesante undan, kjo po. Që ju keni treguar me realizëm në libër që kur Kisha Ruse ndryshoi, si thua, qendrim, Noli nuk mbeti, si thua, i dashuruar me atë ide. Noli kishte një ide tjetër, e shfrytëzoi atë. Po. E shfrytëzoi sa mundi. Sa mundi dhe në fund fare pastaj u shpall vetë dhe bile ajo letra që ju përgjigjet atyre është ndërtuar me. Po. Një kjo dhe tjetra pastaj që lidhet prap që duhet bërë e qartë se gjithmonë ka qenë pak e ngatruar bile në nëse ju e dini është një tekst në letërsinë tonë që Baram Curi shkrua një letër Hazretit Lenin, Hazreti Lenin e tjere tjere. Është dhe një fakt tjetër që në 1907, duket ju thoni, Leon Trotski hyri në zyrë dhe dekonspiroi
Jo, ajo është 17-ës. Ai 17-ës pas që dekonspiroi traktatin e fshehtë të Londrës, po. Po, kjo është diçka e njohur natyrisht, por nuk ka lidhje me veprimtarinë e Nolit në lidhje jo, me kishën. Jo, e kisha fjalën për këto dy klishe ose dy këto dy stereotipi, kupton, që janë ndërtuar për Rusinë edhe për ta paraqitur edhe Nolin pastaj sikur është. Po, jo nuk ka lidhje fare kjo me këtë. Nuk ka lidhje me atë pro-bolshevizmin e më vonshëm të Nolit. Të Nolit nuk ka ndonjë lidhje. Po, ai u nda nga kisha ruse në 1919 dhe nuk pati ndonjë marrëdhënie më me të. Po, i Noli ka bërë një udhëtim në Rusi. Në Odes, po. Dhe në disa vëndet të tjera, në Bulgari, Rumani. Më duke në 1915-ën, mos ka bërë? Është në 1911-ën. E 11-ën, po. Në vjeshtën e 1911-ës. Dhe mes të tjera është kandaluar, po, pa tjera. Mama. Po, po. Kandaluar edhe në Shën Petersburg, në kryeqytetin e Rusis. Mirë po, ne nuk kemi të dhënat të tjera se çfarë bisedoi Noli në Rusi. Dhe është interesant, Noli nuk e përmend kur ndalesën në Shën Petersburg, po përmend ndalesat në vendet e tjera. Dhe në një, si thosh, autobiografi, skica autobiografie që ka shkruar më vonë, Noli nuk e përmend Rusinë në kuptimin e ndalesës që ka bërë atje, sepse ai takoi sinodin rus atje. Dhe kam frikë se ai kishte merakun se kur shkroi këtë skicën autobiografike në vitin 1960 është botuar kjo. Ai kishte merakun se njerëzit do ta akuzonin si bolshevik që ka vajtur atje, ka bërë këtë, dhe ai nuk flet për këtë periudhë. Mirëpo në një letër që i shkruan Sotir Peci vite më vonë, shumë vite më vonë, mund të jetë letër e viteve 60, jo Sotir Peci, më fal, një person tjetër, i thot Kristo Daka ndoshta? Jo, jo, ai i thot atë kujtohet ndalesa që bëm pra në Shën Petersburg dhe kur takuam sinodin rus, vetëm këtë dëshmi kam gjetur unë që vërteton që ai ka qenë. Shën... Unë isha shumë kurioz të dija nëse ai kishte qenë ose jo dhe çfarë bëri në Shën Petersburg në vitin 1911. Por nuk kam gjetur dëshmi tjetër sepse Noli në disa raste është një pus i thellë dhe nuk tregon shumë për veten e vet. E qartë. Tash kalojmë tek një figurë tjetër. Ju jeni marrë, jemi gjithmonë Milto Gura. A Milto Milto sot Gura, po. Po atë ishte mik i ngushtë i tij. Ishte mik i ngushtë, ai e shoqëroi në këtë udhtim e ka shoqëruar, po se vinte nga Bullgaria Milto Gura. Erdhi nga Bullgaria, aty e ka zhvilluar dhe printa. Ai vinte në fakt nga ishte edukuar në Odesë. Po. Shkonte e vinte në Amerikë. Dhe rusishtën shumë mirë. Po, patjetër, patjetër. Tash i vim tek një figurë tjetër që ka zgjuar interesin e gjithëve, po që dhe juve ju ka futur në polemika. Figura e Sat Pashtoptani. Pra ju keni pasur guximin që ta tregoni historinë e këtij njeriu i cili është i anatemuar nga të gjitha krahët. Pra është figura që nuk, domethënë me përjashtime të rralla mund të gjesh njëri që të thot Abdi Baleta më duket ka thënë dikur që duhet parë ndryshe kjo figurë. Ju çfarë keni zbuluar tek Sat Toptani? Si ka qenë marrëdhënia e tij me këtë periudhë, me këtë kohë? Cili është roli që ka ai në historinë e Shqipërisë, kur po lindte shteti shqiptar? Mua më ka interesuar shumë Esat Pasha në luftën e Shkodrës. Edhe sipas meje, po jo sipas të tjerëve, ai në fakt ka qenë faktori vendimtar që e shpëtoi Shkodrën nga Malizi. Malizi dhe Serbia e kishin rrethuar Shkodrën, në fillim Malizi në fund të vitit 1912 dhe pasaj Serbia më vonë në 1913-ën. Dhe Sat Pasha ka luftuar në Shkodër 6 muaj deri në prill të 1913-ës. I shtrohet pyetja, ç'donte ky njerëz që të mblidhte ushtar, të mblidhte kështu vullnetar në Shqipërinë e Mesme dhe të shkonte me 15.000 njerëz, në fillim ishin më pak, por pastaj u bën më shumë, dhe të shkonte me kaq shumë njerëz dhe të mbronte Shkodrën. Cili ishte interesi i këtij njeriu që të shkonte në një luftë fundi së cilës nuk dije dhe kishte shumë gjasa që Malizi ta merrte Shkodrën. Pra nuk kishte frikë nga vdekja ky njeri, pra sa e donte ky njeri vendin e vet. Edhe kështu që këto pyetje më detyruan ose më shtyrën që të kërkoj arkiva në këtë fushë, edhe gjeta shumë dokumente, shumë dëshmi që nuk është ashtu siç thonë që Sat Pasha e shiti Shkodrën. Për mua nuk është ashtu. Esat Pasha përkundazi e mbrojti Shkodrën deri në prill të vitit 1913 dhe nuk kishte lehtë
në kushtet e uris, në kushtet e mungesave, në kushtet e të ftohtit të tmerrshëm. Edhe është një diçka reale, ka ndodhur këtë gjëra, nuk janë fantazi. Absolutisht, dhe ju, do më thënë, kini meritën në këtë rast, historinë e tregoni, sepse historia ka nevojë njërë të rrëfehet, pastaj janë të tjera ata që mund të gjykojnë. Pra të rrëfehet, si të rrëfehet kjo anë, mund të rrëfehet edhe ana tjetër, pastaj sepse nuk ka personazhe që kanë qenë aq më tepër në atë kohë që nuk mund të orientohesh dot. Po të sot pasha un kam dhënë faktet në fakt, sepse shumë njerëz thonë o ky po e rehabiliton e sa të pash. Jo, mos keni frikë se nuk është çështje rehabilitimi, është çështje të japësh faktet. Dhe me qënë se disa fakte nuk ishin dalë dhe unë i nxjerr, njerëzit thonë, ja tani u rehabilitua ose u bë kjo, unë s'është. Për mua rehabilitimi nuk ekziston. Është një fiction për mua. Nuk ka kuptim të thuash po e rehabilitojmë këtë figurë. Sepse janë faktet që ti e lexon faktin dhe nxjerr konkluzionin vet. Nuk ka nevojë të bëj unë ndonjë koment aty. Ju kini në, duke u marrë me këto figura, kini, i kini vendosur këto figura, do më thënë, lartësia e këtyre figurave, kam parasysh Konicën, Nolin, sidomos, ishte që këto figura ngriheshin në raport me fuqit që do bënin ligjin nëse për Shqipërin, ngriheshin në bito dhe arinin edhe ti manipulonin ato. Të që duat të di cilat ishin interesat në këtë kohë të Austro-Hungarisë në raport me Shqipërin, të Italisë, të Greqisë, po ashtu dhe të Serbisë, shkurtimisht për të dalë pastaj tek një problem tjetër tek Amerika dhe roli i presidentit Wilson. Po, ju ndoshta e keni fjalën për konferencën e paqes në vitin 1919-20, që ishte një ngjarje shumë dramatike dhe unë e kam trajtuar me hollësi. E keni trajtuar me hollësi dhe e meriton hollësinë kjo ngjarje. Në atë kohë Austro-Hungaria ishte në anën e të humburve. Po. Dhe tani bëhe fjalë për Antantën që do të ndante prenë e luftës së parë botërore. Dhe një nga këto pretë kryesore ishte Shqipëria. Kështu që shqiptarët e Amerikës ishin shumë të shqetësuar se çfarë do të ndodhte me Shqipërinë atë kohë. Ekzistonte një traktat i fshehtë i Londrës i vitit 1915. Këtë duhet ta bëj, këtë sqarim duhet ta bëj për teleshikuesit që më ndjekin. Duhet të dim që nga viti 1912, kur Shqipëria u shpall formalisht e pavarur dhe deri në Kongresin e Lushnjës, Shqipëria nuk kishte administratë, nuk kishte shtet, nuk kishte ministër dhe punën e këtij organizmi e bënte Vatra, e bënte Noli dhe e bënin shqiptarët e Amerikës. Shumë e vërtet. Pra shikoni se çfarë niveli i lartë ishte dhe po të mos kishin qenë ata, ne nuk do të kishim Shqipërinë që kemi sot, kjo është e sigurt. Nuk e dim do kishim më të mira, më të keqe, po këtë që kemi sot nuk do ta kishim. Vatra ishte një qeveri në mërgim me Shqipërisë në fakt. Edhe çfarë bëri Noli për shpëtimin e kësaj Shqipërie, sepse lufta po mbaronte, dhe ne nuk e dinim kur do mbaronte lufta e parë botërore, ajo filloi në korrik 1914, po asnjëherë nuk dihet se kur mbaron lufta. Ne tani e dim që mbaroi në 18-ën, por në atë kohë nuk e dinte njeri. Atëherë Noli u tha bashkëdhetarëve që ne duhet marrim masa që të jemi të përgatitur kur të mbaroj lufta, ne të jemi gati që ta shpëtojmë Shqipërinë nga një coptim i mundshëm. Dhe kështu që Noli ka qenë iniciatori kryesor, nismëtari kryesor, që shqiptarët të mblidhnin para për të dërguar një delegat në fillim në Londër, që ishte Mehmet Konica, dhe pasaj në Paris, kur të bëj konferenca. Ne bile nuk dinim se ku do të bëj kjo konferencë, po gjithsesi, ai e bëri këtë dhe në vitin 1917, pati një fushat në tre qeshorë që quhej jepni për nënën. Jepni për nënën ju e keni. Dhe Noli ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në këtë fushat. Pra, ne si sot themi buxheti i asaj qeverie që mungonte, ishte mbledhur dhe ishin shifra shumë të mëdha, u mblodhën 20.000 dollarë që përkthej në 400.000 në atë kohë. Me paratë sotme janë gjysmë milioni dhe nuk është pak. Sepse ne sot e mendojmë që s'është problem paraja, për shumë, duhet kem patur ata para, se e gjeni në një farë mënyrë, por nuk ishte e letë. Për shumë, që Konica, Mehmet Konica të rrinte në Londër, dhe të bisedonte me qargjet e lartë atë diplomacisë. Ju keni përmendur aty një letër që i thotë, shiko, ftoni, thotë, në dreka dhe në darka, dhe gazetarë, gazetarë të bëjnë të njohur. Pa dreka dhe darka. Të mamë si sot. Po, dhe nuk ishte gjë e letë të mblidhje para, sepse këta ishin shqiptarë që nuk ishin shumë të pasur në rrethinat e Bosonit, duhet të them. Këta punonin për fabrika, derdhin djersën në fabrika dhe me këto jepnin para për... Por Noli i frymëzoi këta njerëz. Ju kujtohet poezia e famshme, ajo vargu i famshëm, mbau nëna mos ke frikë se ke djemt në Amerikë. Ne e përdorim këtë në një kuadër më të gjerë, por kjo ka qenë më specifike në atë kohë.
dhe specifika e kësaj është mbledhja e parave për delegatin në Londër, Mehmet Konicën dhe pastaj në Paris. Ideja ishte e Norit ishte që të krijohej një grup delegatësh, jo vetëm një, mirë po fuqitë e mëdha, Anglia dhe Franca, i pengonin këta, nuk i jepnin për shembull viza për të vajtur për të lëvizur. Sipas interesave të tyre. Një gjë për shembull që deri sot nuk është thënë. Këta njerëz si lëvizni, se duheshte një pasaport për të lëvizur, ti s'kishte një shtet. Shumë shumë e vështirë, ka qenë e vështirë. Po ishte vështirë, mirë po ishte mençuria këtyre njerëzve dhe autoriteti që kishin krijuar, sepse kur një zyrë e shtetit amerikan jepte një rekomandim për të paisur me pasaport, njëri ishte fjala për një personalitet dhe këta i kishin ndërtuar personalitetin e tyre që brenda një kohe mund të merrnin pasaporta nga shumë vende, kupton? Pra shikoni ishte vështirë. Për shembull, Mehmet Konica për të vajtur në Londër u nis nga Korfuzi, se atje kishte mbetur i bllokuar në Korfuz, për të dalë nga Korfuzi për të shkuar në Londër, ai kishte hequr pikën e zezë për të bajtur atje. Pasi kishte një dokument identifikim. Po, dhe fuqitë e mëdha, mos harrojmë, kishin disa plane për Shqipërinë, që me qenë se ata nuk kishin besim se Shqipëria mund të ekzistonte si një entitet ashtu si qishte, mendonin që Antanta mendonte që pas luftës të ndaje, të ftohej. Veriu këtej, jugu Greqis, në qendër një Shqipëri dhe të mos harojmë edhe një gjë tjetër që gjatë që nga 12 apo 13 dhe deri vonë deti ishte i bllokuar nga luftanitë që nuk lejonin as hyrje as dilje në Shqipëri. Pra, ka qenë një situatë shumë kritike dhe shqiptarët ishin shumë të shqetësuar për këtë gjë. Po ishte Noli që sensibilizonte ata për ta sigur materializuar këtë në para, të cilat do të shkonin për këtë qëllim. Tashti, kam një pyetje se po vim nga fundi, kam një pyetje të tillë. Si e shpjegoni i lirë që të ndjenjen e lartë të vullnetarizmit, që ka qenë shumë e lartë tek shqiptarët, për fat keq nuk e gjejmë aq sa duhet sot. Një kjo, e dyta, dhe intrigat mes shqiptarësh, domethënë edhe në një vend të kulturuar siç ishte Amerika, por që në fakt intriga që zgjidheshin përmes debatit, në fakt kanë parasysh të Dakon nga njëra anë, parasysh si Makon, Noli nga ana tjetër, po intrigat ndaj Nolit, ndaj Konicës, si shpjegoni, këto janë situar defekte antropologjike tonat, apo kështu janë të gjithë, kështu ndodh me të gjithë kombet? Po duhet kuptojmë që shqiptarët që jetojnë jashtë kanë më shumë merak për atë dheun e tyre sesa shqiptarët që janë brenda. Ne që jetojmë jashtë gjithmonë ndonjëherë dhe i egzagjerojmë gjërat, po ku po shkojmë, po humbim, po bëhemi kështu. Edhe në atë kohë ishte shumë e rëndësishme kjo gjë. Domethënë shqiptarët që ishin në Amerikë kishin merak se Shqipëria do të coptohej, do të humnin atë dheun e tyre. Kto ishin reale, gjëra reale në fakt. Ndërsa pyetja që shtroni ju për çështjen e intrigave, tani intriga ka pasur dhe do ketë gjithmonë. Absolutisht. Po Vatra ishte një institucion shumë demokratik. Shumë demokratik, shumë e çuditshme. Ata kishin një statut dhe zbatonin pikë për pikë. Për shembull, po ju jap një shembull. Bari Omari ishte kryedaktor i Diellit disa vite. Edhe ata mendonin, disa shqiptarë mendonin që Bari Omari e godit shumë fort Ismail Qemalin. Ismail Qemali përkraj nga grupi Kristo Darkos, nga partia politike. Edhe ata kërkonin që ti ulte pak tonet. Edhe kjo hidhesh në votë. A doni që Bari Omari ti jetë tregon ndikimin më agresiv apo doni që ti jetë më pak agresiv? Dhe votoni njerëzit. Ndikimin e lirisë amerikane dhe interesante kjo gjë. Vatra ka qenë institucion shumë demokratik. Dhe me dy fjalë, si mund ta shpjegojmë rolin e presidentit Wilson për Shqipërinë, sepse në fillim amerikanët nuk kanë qenë aq të qartë për Shqipërinë, ndoshta ne e kemi idealizuar pak rolin e amerikanëve në këtë rast, sepse vetëm në fund bile ka qenë kongresmeni mos në mos gaboj, ai që ishte më pro-shqiptar. Dhe presidenti Wilson nuk është se ka qenë që në fillim fare që të shpëtoj Shqipëria. Sigurisht presidenti Wilson nuk dinte shumë për Shqipërinë dhe ai kishte preokupime shumë. Dhe këtu duhet të dalë te kontributi i Nolit që ngulmoi për ta sqaruar deri në fund në Kongresin Amerikan dhe me letër të hapur të presidentit. Dhe në 15 prill të 1919 Wilson i bëri një marrëveshje me Orlando në Italisë dhe i tha që ju mund ta merrni Florën, i tha, nuk ka problem. I tha, po Shqipëria sepse bëi fjalë për interesa shumë të mëdha. Edhe Shqipëria konsiderohej një plaç shkëmbimi në atë kohë. Dhe shqiptarët reaguan më njëherë dhe Noli ka pasur një nga reagimet më të forta. Po kundër presidentit. Ai tha, po kundër Wilsonit. Dhe ai në një rast që kam gjetur unë në një gazetë amerikane, tha Wilsoni tregoi fytyrën e tij të vërtetë deri këtu arriti. Po se Noli absolutisht. Po më vonë pastaj ngjarjet u zhvilluan në mënyrë të tillë që fuqitë e mëdha donin që ta coptonin Shqipërinë sipas traktatit
të fshehet të Londrës dhe Wilson i tha jo. Dhe këtu është kontributi i madh. Dhe kjo është pamundur ta masësh, domethënë se sa ndikoi Noli në këtë gjë, sepse këto janë gjëra që nuk mund të maten. Nuk mund të maten. Ju e kuptoni. Por fryma e Nolit ka qenë aty. Domethënë fryma që krijoi ai të shqiptarët që të lobonin pranë Departamentit të Shtetit dhe qeverisë amerikane që Shqipëria të mos soptohej. Dhe një tjetër të, në fund fare, ajo ideja që kishte Noli dhe Konica që Shqipëria të jetë nën protektoratin amerikan, pra atëre kur s'kishte shtet, të duket që në një farë mënyre, si frym po them, është realizuar sot. Shqipëria është pro-amerikane, jo se është nën protektoratin amerikan, nuk pranoj asnjë lloj protektorati se i urrej kolonializmat, por frymën po për atë. A mendoni që kjo ëndër po të ishte gjallë sot Noli dhe Konica do të kënaqej me këtë frym pro-amerikane që kanë shqiptarët? Unë mendoj se po, kjo frym ka qenë gjithmonë, por atëherë ishte aq konkrete, sa që në atë kohë që po flasim 1918, sidomos në vitin 1919, dhe Noli ishte ndër të parë, ndoshta i pari, që hodhi idenë që Shqipëria të vijej nën kujdestarinë amerikane, ishte një protektorat amerikan, me një guvernator amerikan, me paratë amerikanëve që ne thoshim do t'ja u kthejmë me gjëra të tjera, do t'ja u shlyejmë këtë kredin që do na jepni ju etj. Kjo mendojën ishte një gjë shumë konkrete. E hodhi Noli i pari, Erikson që ishte një shqiptar, po aq i njohur dhe antar i delegacionit në konferencën e paqes në Paris, e zhvilloi më tej këtë idenë e protektoratit, po për shumë njerëz kjo ishte një ëndër në atë kohë dhe shumë njerëz e kuptonin që nuk mund bëhej. Për shembull Faik Konica e dinte, thoshte, është një ëndër e bukur, por tregon se sa e vlerësojmë në Amerikën, por jo se mund të ndodhë. Dhe në fund amerikanët nuk e pranuan për arsye të ndryshme, një nga arsyet ishte se shqiptarët grinden shumë me njëri tjetrit dhe ne do të hyjmë një telashi shumë të madh nëse. Siç po ndodh edhe sot, për fat keq megjithëse në mënyrë demokratike. Ajo ideja që shqiptarët janë njerëz që nuk i pëlqen të paguajnë taksa. Dhe shteti amerikan ngrihet kuptohet mbi pagimin e taksave. Dhe kështu që po Wilsonit i vinin shumë ide në fakt nga ata këshilltarët e tij. Ai kishte një numër këshilltarësh që merreshin vetëm me Shqipërinë, me Ballkanin, por edhe me Shqipërinë. Edhe ata i sugjeruan Wilsonit që kjo nuk është një ide e mirë që Shqipëria të jetë nën atë protektorat në Amerikan. Po sot ne kemi një marrëdhënie strategjike shumë të rëndësishme me Amerikën. I dashur Ilir, nuk e di që mund të shtojnë tjetër. Për ta përmbyllur për Nolin, do të thoshe nuk e di sa jeni ju dakord me mua që për fat keq vepra e madhe e Nolit, sidomos ajo për kishën shqiptare, nuk është realizuar ashtu si që do të ndëronte Noli sot. Jeni dhe ju me këtë mendim? Po, është e vërtet. Noli pak përmendet në këtë kuadër, si thua. Edhe një nga qëllimet e mia është që ta kujtojmë atë ngjarje, kishën shqipe. Kishën shqiptare, dhe që ne sot për fat keq, ne kemi një kishë ortodokse ku meshohet shqip, por historia është shumë e ngatruar dhe ajo që e bën këtë histori të ngatruar është që përjashtimi i butë i ëmbël i Nolit nga shumë e vërtet, dhe unë dëshiroj domethënë që njerëzit nëpërmjet saj të njihen me faktet. Unë nuk dua të jap komente se si e qysh, po le të njihen me faktet se kush ka qenë Noli, çfarë ka qenë kisha shqipe dhe sa e meriton kjo kishë që të përmendet sot dhe të njihet sidomos nga të rinë atë tributin e Nolit. Ilir, faleminderit që ishe në ADN. Urime për gjithë këto që ke shkruar deri tani dhe suksese për punët e mëdha të tjera që ke në përduar. Ju faleminderit dhe ju. Të nderuar teleshikues, pra kjo ishte pjesa e parë me Ilir Ikonomin, autorin e librit të fundit të tij, Fanoli Apostulli, që ai e promovoi këto ditë në panairin e librit dhe ka promovuar edhe në disa qytete të tjera të Shqipërisë, madje edhe të mbarë Shqipërisë, se keni qenë edhe në Prishtinë edhe në Shkup. Dhe tani do të kalojmë në pjesën e dytë me një intervistë prapë me një autor tjetër interesant që është Skënder Sherifi. Pra të ndjekim pjesën e dytë të emisionit ADN.